Bravo i qoftë asaj. Pa s'ka me një tate më bëri. Bravo i qoftë asaj. Pikërisht se s'ka me një time, ky është problemi. Se po të kishte me një time, do ishte shumë më mirë. Senaldo mirëmëngjes, Senaldo. Senaldo mirëmëngjes, Senaldo. Senaldo, mirëmëngjes. Kështu ti, 50% e kam folun. Do flas prapë, normal me ate. Atë muhabet kena të shi. Ta për zë veshët letër. Edhe është e forta që shumicën e bisedës e bona vetëm për ty. Vetëm muhabetin tatë. S'ke faj ti, faj ka ajo. Pse ka faj ama? Që të le ty hapësira. Si hapësira, më, se kush je ti që po i mbyll hapësirat asaj ti? Pronari? Ti s'e ke asnjë gjë atë. Këtë koncept të shpifur, për këtë etiketimi i bën ti unë. O vlla, ajo ka drejt me fol me kë doj. O mos të avin, ra njoka njoka mi çu te shpia. Kujdes, kujdes, mos valla gati. Kape, kape shpejt. Kape, a, bravo. Njoka njoka me çu te shpia. Pardon, pija dhe ujin se shoh që e bë për ujë të ftohtë. Mateo merr mikun për të ul, me fol për marrëdhënien e vet. Kur të vdes Për mashtrime? Mashtrime që bo dje? A, ja, shef. A ne po them unë. Ja, ky jetë. Kush jam unë? Ja, ky që sa po rrena që rre publikun. Ky që sa